Jemi shvendosur në qëfar do të diskutojmë brëmjën e sot me nga një gjarja e orve të fundit, me të cilën kemi që në pjesën e para, arrestimin e i qëkretarit bashkis Kuksit, Safet Gjici dhe Alma Kacit. E kemi ndjekur hapas hapi gjithë procesin e ndalimit të tyre, jemi munduar të kuptojmë paka shumë se qëfar uh, parashikon prokuroria ose prokuroria e posaqme më sakë spaku me hetimin që sa po ka njësur dhe gjithse uh, jemi munduar të ndjekim hapas hapi pamjet si nga Tirana në momentin e ndalimit të Safet Gjicit apo edhe momentin nga Drejtoria e Policisë Vendore në Shkodër kur është vendosur Alma Kaçi për në Durrës, duhet të jetë rrugës për në Durrës për të ekzekutuar më pas masa e sigurisë për të arrest me burg siç ka vendosur prokuroria. Kemi zbërthyer pak a shumë edhe nenet e nene kodit penal ku është mbështetur akuza e spakut për të dy këta persona dhe pas gjitha analizës, pas publicitetit kemi mbritur tani në pjesën e dytë të programit për të parë çfarë po par ndodh sot në Rusi. Syt e gjithë botës janë aty me Evgeni Prigozhin ose kreun e grupit Wagner i cili kanë njësur sot një lëvizje e cila konsiderohet të paktën. Sot në të gjithë titujt e medjave ndërkomtare ka një lojt dakorësie për ta konsideruar për ta quajtur një luft civile që kanë njësur në Rusipë rethanat, backgroundin, terenin në cilin po njës kjo lëvizje në Rusi që po konsiderohet për momentin luft civile edhe gjithë dinamikën e gjithë pamjeve që kanë qarkulluar sot në media në dërkomtare të sulmeve që grupi Wagner po bën uh, kundër pushtetit të Vladimir Putin, pa se nga ana tjetër vazhdojnë tjetë e hapur lufta me Ukrajinën, do të kemi mundësi të, të shohim, të analizojmë dhe të kuptojmë sa do pak, sepse nuk është e thjeshtë të kuptosh politikën ruse nga një studio televizive Tiran, por gjithës si do të anisi me një profil, kush është Prigozhini, apo kreu i grupit Wagner, i cili sot është në qëndër dhe mëndjes dhe që letë të themi ka kërcenuar që do të marë pushtetin në Rusi dhe do të nëzirë jashtë Vladimir Putin. Materiali parë. Jevgjeni Prigozhin vjen nga shëm Petërburgu, qyteti lindjes e Vladimir Putin, në vitin 1979 në moshën 18 vjeqare, mori dënimin e parë të pezulluar me 2 vjetë e Gjusënburg për vjedhje, dërsa 2 vjetë më vonë për akuzën e grabitjes u dënua me 13 vjetë, nëndë për të cilve i kaloi pra pahekurave. Pas lerimit prigozhin ngriti një zingjir pika shqitje i hamburgerës në shëmë Pjetërburg, biznesi e cja ishë mirë sa që prënda pak vitesh në kaosin e rusisë së viteve nën vjetë, a i mundi të hapte dhe restorante luksoze në qytet. Ishte pikërisht atje që a i nisi të lidhe me shtresat e larta të shëmë Pjetërburgut dhe më pas të rusis, Një nga restorantet e ti qua i quaj të rishu liri, ishte një vark që lundronte në Lumin Neva. Presidenti Vladimir Putin e pëlqeu ata i shumë sa që pasi u bë president, nisi të fton të atje lideret e huaj, ishte pikërisht aty ku ata të dy u takuan për her të par, Putin i besoj prigozhin edhe fesën e ditë lindjes e ti në vitin 2003. Vite më vonë, kompania e Kateringu të Prigozhin u kontraktua për të furnizuar me ushqim Kremlinin, gjë që i dha atij pseudonimin Kuzhinieri i Putin. Kompanitë e lidhura me të siguruan tendera të shumë fitim prurës nga kontratat me shkollat ushtarake dhe ato të kontroluara nga shteti, por ishte pas pushtimit rus të rusë të Ukrajinës në 2014 momenti kur prigozhin nuk ishte më një biznesmeni zakonshëm. Një kompani e fshet para ushtarake që lidhej me të u shfaqë për e rëtë parë në luftimet me forcat Ukrajinëse në rajonin lindor të Donbasit, që prej atere roli i saj në konfliktet armatosurat të rusis erdi në rritje dhe u forcua pas agresonit të vitit 2022, kur hyri në Ukrajinë në ndim të ushtrisë ruse, por tani prigëshin ka ndërmar një nismë tjetër atë të rëzimit të regjimit rus, motiv për të cilin i ka quar trupat e ti drejt Moskës dhe pasmarje së qyteteve Rostov, Ondon dhe Vorenesh, ka deklaruar sa ta janë gati të japin jetën për tja rritur qëllimit, se sa do tja dalë kjo mbetet për të parë.